Enver Haliti sot ka nënshkruar pranimin e mandatit për asamblejës të kuvendit komunal të Ferizajt nga radhët e AK-s, pas dorëheqjes së Alberton Sahitit nga posti i këshilltarit komunal për të parandaluar konfliktin e interesit. Pas i kreu punë në këshillin komunal zgjedhor, Haliti deklaroi se kjo procedur ka qëndash të bëhet javë më parë. Po për sot në ora 9 mëngjesit ka marrë ftesën nga zyrtari komunal, Shaban Regja, për nënshkrimin e pranimit të mandatit të asamblisit në kuvendin komunal të Ferizajt dhe unë isha dhe i plecova dokumentacionet e nevojshme për t'i dërguar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe shumë shpejt besoj që do të ketë përgjigje pozitive dhe do të jem pjesë asamblisë komunale në Ferizajt. Unë kam pas informata që ka javë që kanë vënë ndërhiqje edhe Alberton Saiti edhe Fatmir Azizi që kanë qenë para meje. Mirë, po nuk e di për çka ka ndodhur kjo shtyrje deri në ditën e sotme dhe në farë forme ka qenë edhe një bunkerizim dhe nuk është dhënë informata arsye dhe nëse ka pas një arsye, mund të them, për shkak të kësaj shtyrje deri në ditën e sotme. Kryesuesi i kuvendit komunal Faru Guri është shprehur se kërkesa e dorëheqjes së këshilltarit të AK-s është duke u proceduar dhe se do përfundoj së shpejti. Si pas njoftimeve dhe nga antari dhe realisht nga përgjithësi i këshillit komunal zgjedhor, ka dhënë dorëheqje dhe ne jemi duke procesu me këtë kërkesë dhe sa ma shpejt që të është e mundur ne do të procesojmë, mirë po ne kemi pas në këtë kohë natyrisht punë të ndryshme dhe deri tash nuk është bërë. Në hulumtimin ton para dy ditësh, kryetari i AK-s në Ferizaj Xhavit Zariqi dhe kryetari i komisionit zgjedhor u shprehën të pa informuar për lëvizjen e asamblejës të AK-s në kuvend. Në ndërkohë, Haliti u shpreh se mandatet në kuvend janë vullneti votuesve dhe jo i subjekteve politike. Momentalisht AK është e përfaqësuar në kuvendin e Ferizajt me 4 këshilltar komunal, nga 6 ulse sa i kishte evituar në zgjedhjet lokale të vitit 2013.